Unë kam një djali cili është botë gej. E njerë që kajmë gej. Ha, po, ti e ki këtë fërhyrën e me. Kam e vazhdu, pra kam e thonë qëta gjithë, dhe 7 vjetë. 7 years later. E njerë që kajmë gej. E njerë që kajmë gej. E njerë që kajmë gej. E njerë që kajmë. Qysh pa hire? Pe vrejre, a, jom ka e thëmë gjithë. Qysh filloj krejt para 7 vjetë? A më nëshë me atregu për krejt atyne që kam fillu ta zhvonë me të qi. Kum ka bu kesha me atë shokun që imi qitke 10-15 herë, që u konë loqë. Me me qenë se ta zhvonë e ki fillu edhe gjithdo dit është ka gjafë shtirë. Me bu sex, me inqizu, me montu, me publiku, edhe youtuber, do të të... Tepër shtirë. E kena edhe qëllëzonin që jena me granitin, elisonin e kushin, e jena shumë një grupi madhë youtuberave që i krejt. Qysh... Hina që aty bëjna më apet, apë bëjmë një sandviç. Edhe bëjmë një sen. Se shta... Hej, e kalëzën, fillohme me para 7 vjetëve me... Qi? Mandej... Kadal... Sex... A kona i kush që të ka qi? E kom e dhe një shok... Kona i njerit që ka... Fat keq... Fat... Faktikisht, wow, pëse deshta me thonë... Faktikisht. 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 Fatkecisht. Faktikisht, pla. Faktikisht, ja kum njës veç me qëllimin me qine për trujet shqiptare. Ti i ke mësu njerëzit me qi? Po, shpjegime. Qëtë është isha kanal... A është e liume ajo, se e di që më duke të... Pa i... Njerës është e liume që a thujnë diqka? Nuk e di... Ma që mishin, mu. A, me thonë ty. Këto e ndzojnë një mish mrena. E që pako burë. Personat, ndoshtë atë që jenë t'interesun për që të sanë një në YouTube. That's why, kështë që e tagirat direkt atë klient. Te i ki për shambull mesatarisht sa klikime në një video, mesatarisht për klasë. 51. Po, amazing, dhe tëtë pas ke pas e rritje, po në gjatë gjithë kohës, which is amazingly well. Amazing. Ajtë bërë edhe njerë që atripin me hek për gjishtit e me qitë papet qëta? Okej, për shjetë? Po. Kërë këta? Gjvina prapë. Haj zotin arruj, dhe më thonë, okej, fajn. Okej. Ljujto. Që Covid-i ku është, dashër shikues? Covid-i quhet agon gashin nga cica. Ndryshe, nape përfundojnë, agon falendire të shumë. Të kina me buona e lafë mua bet pak ma gjatë. Unë nuk jam gej, unë jam straight. Ta zruzë, ta dërzruzë, hajde pas mu, kalëm pak e ke bluzë. Me qik, me najt, me qik, me tlejt, me qika, me qiko, me qika, me qika. Koja mu ka terë, mu ka thabë, zruzë mu ka qasë, sini mu ka vratë, bujë më ratë, ashtë mos ka.